Kam qenë gjyqtore, kam punuar në shkollë edhe fillore edhe të mesme. Shtëpia e futbollit botëror tani tutje ka vlerë më të madhe. Kjo pasi FIFA ka emëruar Sanije Krasniqin në rolin e ekspertës në programin e zhvillimit të futbollit të vajzave. Do më zakonisht ndihma bëhet në zhvillimin e strategjive, në zhvillimin e edukimit, projekteve ndryshme, varet se me çka ata ballafaqohen. Krasniqi tregon se erdhi te kjo pozitë. Federata e futbollit t'jap shumë mundësi për më zhvillu si individ, do më thonë për me kriju një uri edhe bagazh të madhë të punës që e bujna, edhe ajo bjen në sy të tjerve. Unë kom apliku për me qimë në eksperte në FIFA, mandej ka ndodhë dhe pas asoj ka qenë edhe koha intervistave që ata i bojnë. Ndima asaj për vendet e tjera si eksperte nuk do të thot largim nga Kosova. Dëshira e më është mas pori me zhvillu Kosovën edhe mandej me punu me vendet tjera, mirë po kjo është një mundësi edhe e shkëmbimeve të njohurive për mes FIFA-s, edhe gjitha njohurit edhe tjera që do t'i marrë, do t'i kthej pram vendin tëmë se Kosova është primore. Sanije Krasniqi ka kontribuar për futbolin e Kosovës mbi 2 dekada në pozitat të ndryshme. Tani është shefe në departamentin e edukimit në FFK dhe për zgjedhëse e komtarës u 17 të vajzave.